Nëse ndjeni të drobitur e nuk pushoni siç duhet apo jeni të predispozuar të ftoheni shpejt, duhet të kombinoni patjetër eliksirin e jetës. Në shumë vende të botës kombinimi i mjaltit dhe aloe verës konsiderohet si eliksir i jetës. Si mjalti ashtu dhe aloe vera janë të pasur në vlera dhe njihen si suplement të shkëlqyer ushqimor. Mjalti dhe aloe vera janë përdorur prej shekujsh, duke përforcuar idenë se ushqimi mund të jetë mjekim. Mjalti është ëmbëlsuesi i mrekullueshëm i natyrës. Kombinimi mjaltit dhe aloe veras është mjaft i vlefshëm për njeriu. Nëse ndjeni të drobitur e nuk pushoni siç duhet, apo jeni të predispozuar të ftoheni shpejt, duhet të kombinoni patjetër eliksirin e jetës. Organizmi ka nevojë për lëngje, të cilat përfitojnë kryesisht nga uji, por nëse shtoni aloe verën dhe mjaltin, do të pasuroni ushqimin tuaj.